Prokuroria e krimeve të rënda përfundoi hetimet dhe dërgoi në gjykim 9 personat e përfshirë në trafikun e 2.5 ton drog nga porti i Durrësit. Mes të arrestuarve është edhe nën komisari i Fierit Festim Lelaj. Sipas prokurorisë, Lelaj është cilësuar si organizatori i rrjetit të trafikut të drogës, si dhe personi që siguronte lëndën narkotike. Më herët ai u arrestua së bashku me Skënder Liceqajn dhe Arbi Mustafën. Fillimisht u hetua në masën e arrestit me burg, ndërsa tashmë ndodhet në atë të arrestit shtëpiak. Mbi të rëndon akuza e trafikut të drogës në kuadër të një grupi të strukturuar kriminal. Ndërkohë, nga 9 personat e dërguar në gjykat, për 5 prej tyre është caktuar arrest me burg në mungesë. Prokuroria e krimeve të rënda nisi hetimin pasi autoritetet italiane në Ancona zbuluan një kamion me lëndë narkotike, i cili drejtohej nga Dhimo Korraj. Ai e kishte trafikuar lëndën narkotike nga Shqipëria, duke e kaluar tranzit në Itali dhe me destinacion përfundimtar në Gjermani, ku pritësi i saj ishte Euron Hoti. Droga ishte fshehur në një ngarkesë me lëndë rusore.